morava, për shembull, mamin e kam të anës Gilanit, babin të anës Kamenicës, na fëmija flasim rrugë, këto gjuhën e rrugës si piket Gilanit, se jemi rrit me qëshnin. Ama dallojnë shumë, për shembull, babi ka ejat e teksume, agja po ashtu edhe pse u shkollu gratë si ejat, faleminare, është rajonale, faleminare. Nuk thot faleminderit, po faleminare. Për shembull, te zona Ndreca është ofër Gjakuvës. Ta thuajnë bojka. Bojka. Unë e bojka. Nuk thuajnë e bojke, ose... Po me A. Me A kanë, e përfundojnë me A. Ka disa pjesë edhe në Kosovë që përfundojnë me A në fund. Kështu që është shumë interesant kjo puna, është një kolorit i jashtëzakonshëm. Në fund pas e është e gjuha standarde cila ma tepër në nevojitet me komuniku, edhe shpesh herë që nëpërmes saj nuk mujmë i thonë atë fellësinë tonë që kemi. Për shkak se Cili qytet flet me mirë Artan? Cili qytet flet me mirë me bukur në shqiptari? Me dy statistika që kum lexuar unë, vendi ku flitet mas bukur i Shqip, është fshati Bukosh i komunës së Soarekës. Shqiptimi i 36 shkronjave ndodh në Bukosh, Kosovë. S'ka shans. Soarekë. Kosova, ta në s'ka shansa. Te kështë atone në Shqipëri... është kufi me Italina. Kemi problem me shqiptimet, për shkak me kemi 35 shkronja. Ne kemi 35. Po kemi 9 e cila e zavendëson qatë tjetërën. Kemi 9 dhe 9. Unë ma shumë isha bazun ato se cili t'inguem me bukur se që afrohet standardës, menoj që dialektit e anamorabës, jo pëse unë jam asë realisht. Gjërkosër është standardi, krejt. Tepelena mas miri shqiptari, po për Kosovë. Qela betoren, fikse ki not për not. Ja, unë menoj që dialektin shqipën ma të bukur, ma të pasër e plet tepelena, me atë sa kom po, sa kom folëm në njarës, dërsa për Kosovë, menoj që, po thëmë, Gilani konkretisht, po anamorava. Në anamorava ku do plitet një gjuhë e pastër, që përafrohet me standardën, me tinguj, edhe me leksek, edhe me qprehon. Tash në Prishtinë, për shembull në Prishtinë tonë. Për shembull se zanoret i keni 70% gabim. Për shembull cilat? Që tash tu fol teja dy i shove kështu. Tiken. Nga dy eja të shkun. Cilat? Pastër. Nuk thuhet pastër, po thuhet pastër. Okej, pastër është o e hapur, kjo është o e hapur. Po mira, kjo për e bërë kokët më thonë pastër. Për mërëna ku është në i vënd i vokët. Po dhe në Shqipëri edhe në gjuhë standarde, po në gjuhë standarde thuhet është gjuha e pastër, nuk thuhet gjuha e pastër. Jo, pastër është vërëm. Po janë gjithë tonë, po thomë, për ashtu merë Gjirokasën. Gjirokasën, që ata gjuha Shqipe u bo për shkak të ati. Ja, për mu Tepelena, Anamorava dhe Kërqova. Shkodra Alket, Shpesha këto e mendime personale.